Prej datës 7 janar, ligji për dekriminalizimin do të veprojë plot mbi parlamentin dhe institucionet, çka do të nisë fazën e spastrimit të tyre nga persona me të shkuar kriminale. Ligji është votuar në fletorin zyrtar në datën 22 dhjetor të vitit 2015. Efektet ligjore i do i merrte 15 ditë më pas. Por 7 janari nuk do jetë dita kur do të ndodhë mrekullia e pastrimit në parlament apo administrat, pasi procesi vetë deklarimit, instrumenti thelbësor i ligjit do të nisë disa ditë më vonë, pasi administrata ligjore e kuvendit nuk i ka përfunduar aktet nën ligjore që rregullojnë procesin dhe deri kur ligji të plotësohet me akte nën ligjore, mbetet në vullnetin e personave me të shkuar kriminale që të lënë postin e tyre në institucionet e vendit. Burime nga grupi i punës Ben Medije se po punohet që aktet nën ligjore të jenë sa më shpejt efektive, në mënyrë që institucionet të nisin shpërndarjen e formularëve, të cilat ligji përcakton si instrument kryesor, pasi shërbejnë për vetë deklarimin e të shkuarës nga çdo nëpunës i administratës në të gjitha nivelet. Pas kësaj faze, ngarkohen titullarët e institucioneve që të administrojnë formularët, duke ja përcjellë për verifikim të dhënat prokurorisë së përgjithshme.